Fusha e eksportit në Kosovë është shumë e rëndësishme për zhvillimin ekonomik të vendit. I ftuar në Progres në Gjat Hasani, kryetari i shoqatës së eksportuesve, ka treguar për vlerën e eksportit në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Po fatkesisht çështja e eksportit është një pengesë shumë e madhe. Duhet të theksojmë edhe për shqiuesit tuaj që një prej segmente, një peshtylla kryesor të zhvillimit ekonomik është edhe eksportit, do thotë hiç investimet, kapitale, hiç konsumin, një prej faktorëve kryesor, peshtylla kryesore të zhvillimit ekonomik është edhe eksporti. Mirë po, eksportit të ne në Kosovë, do thotë prej pas lufte, ka qenë në një diskrepancë, do thotë kemi minus, kemi bilans negativ në shkëmbime tregtare me botën e jashtme. Kosova fatkesisht është në gjendje mjaftron, ne tani dikon rreth 15% e mbulojmë importin me eksport, do të kemi disbalans në pagesat me botën e jashtme, dhe mendoj që është një faktor mjaft destabilizus për zhvillim të ekonomisë. Mi po, pavarësisht kësaj, mendoj që eksporti ndër vite ka zhvillu një rritje të vogël, se ne kemi fillu pas luftit dikon me 2-3%, e ku më kujtohet vitet 2003-2005 kemi pas 2-3% eksporte. Tash kemi mri dikon 15-16 vitet, e kalun ka qenë dikon afër 17%, kemi pas dikon 920 milion euro eksporte, në raport me 5 miliarde 600 euro, sa kanë qenë, po flasë për vitin 2022, sa kanë qenë eksportet, dhe ka qenë viti më i mirë sa i përket eksportit, do të thotë shifra në 900 milion euro. Hasani tha se Kosova është me fat që ka diasporën, e cila është ditur për kontributin e vazhdueshëm që jep për Kosovën. Kemi një diasporë shumë të fuqishme, edhe prej këtyne remitencave që ja thashu në pak më herët, dikun rreth 3 miliard, dikun rreth 40% vinë prej Gjermanisë. Kosova dhe kryesisht Frizaj ka një diasporë shumë të fuqishme, kryesisht cila është e koncentruar në Gjermani, edhe sidomos ka një pjesë e Vestfalisë, aty ka një pjesë veriore ku edhe Gjermania është më e zhvilluar edhe kemi shumë biznese të fuqishme. Tani te ne ka një pyetje gjenerata e dytë dhe tretë, kemi na gjenerata e dytë, të cila punojnë për banka, punojnë për financa, punojnë për institucione ndryshme, qoftë në Zvicër, qoftë në Gjermani, ata tash kanë fillu me marrë edhe me biznesi individuale, edhe kanë biznesi shumë të fuqishme edhe neve në gëzënaj. Mirë po, krejt ato mendoj që e kanë rritë që Kosova me pas një konkurencë dhe një prezentari shumë atë. Industria e drunit është industria ma e fuqishme, jo vetëm Frizaj, po besoj që edhe në Kosovë, edhe dje Lizova, kryeministri një jonë, tash është një takim në Zvicër, edhe i ka vizitu me një panajer industri në drurit, ku ka qenë njës zakonisht i entuziasmu prej asaj që ka pa në panajer. Edhe mendoj që institucionet kanë obligim edhe kanë për detyrë që këto panajire mi ndihmu e bizneset tona, që me qenë ata shumë ma prezente për ato shtete ku ata punojnë e funksionojnë, se neve vetëm kjo gjenerata, kjo populata ju në cilë e egziston atje me i marrë këto produktet cilat ne i prodhojmë, me ndaj që ndihmonë mjaftë shumë ekonominë tonë. Emisionin e plot mund të ndiqni në YouTube ose në ritransmitim të djelën duke njësër nga ora 20.